Cum? Cu doamna? O bambă! Și ce mă? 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 Mă să reagog și-o tudem, să... Mă să ne reagog și-o ce mi-e mie. Mă, voi, mă să-și du reagog, mă lezi. Dion ce reagog ce-și duși, că să-și mie. Să nu băcea duși. Me t-o afru unë t'i asëm. Nă, unë shtu se... Mie, mie, që këto... Këta me... Më falë vëtë në vete. Ja, da, o, Dion, e di që për lytë në zhvite, që për... Kam të rezi muzi me njëri, pash zotë. Po dite muzi? Shali dhe ka se të mora erë, se të puta dhe të putë, që pash zotë, me këtë gjonat dhe më ka pra një. Po dite muzi jam? Qa e të më se sem të të marrë vështë? Po, marrë vështë, asë të marrë vështë. Të reagok shu të rështë finale, që të më rështë. Hajde se ty një fjallë të vinë zhrymë më shumë. Ta shtoj një të katonikja, sa kështë? Ne në të Ua, të lidi donë, he. Së ti që me tonë ti, ha, më fotele, lap. Ha, lidi donë, lidi donë. Më konë që të sytë e me. Shko mirë, ja. Shëfonë sa të bërtit, lidi donë, lidi donë. O, zotë janë nësë. Që më burë e i rësë bote? Në zani bëndesh ka matë mua, atë të të mësej. Qysh, qysh? Që më burë e i rësë bote? Për që të janë doru? O shpirë taj kam se, dhe dhe sa të është kënjohë. O, që në... Jo. Po se së të më putë më mirë? Shefica. Jo, po, po të murë dhra të më zonë, e, sotë i ma. E? Sotë i ma, qa në ka gjithë. Qa të ka gjithë, a qa të shtire kia? Jo, shumë letë.